Tega koga se pobunim me zovie Pavlak i shtobet. Nermin Bishevat, që nga e shtuna, kur u kthye nga Gjermania, është vendosur në karantinë shtetërore në hotelin Molika në Manastir. Ushqimi që ofron hoteli, sipas tij, është i pangrënshëm, ndërsa i ka ndodhur t'u jepen edhe gjëra të mykura. Hranata od den na den stanova se polosha i polosha. Znači pret 2-3 dena ta. Ushqimi nga dita në ditë bëhet keq e më keq. Para 2 ditësh na sollën jogurt që është aq i tharët sa s'mund ta fusësh në goje, jo më ta pish. Sot na sollën ajk, të cilën disa që nuk e dalluan e hëngrën, por të gjitha ajkat ishin të mykura. Znači mu vlosani Pavlaki site. Znači site. Për këtë është ankuar tek personeli i hotelit, por prap nuk beson se do të përmirësohen. Skoro 50% od tu kao što smo vo karantin, so Ramazan, znači postime. Thuaj se gjysma që jemi këtu në karantin, jemi me Ramazan, pra agjerojmë. Ata thonë se si janë me afat të skaduar, por ama të gjitha janë të prishura. Tani kur u ankuan për këto ajkat, na sollën nga një kroasan, u i shtetë dhe banane që të justifikoheshin, por me gjitha të nuk besoj se do të bëhe diçka më mirë. Buka është katastrofë, nuk hahet, buk bajate. Mendoj se ka mbetur para vendimit për karantin. Televizion 21 përmes telefonit komunikoi me sekretarin gjeneral të qeverisë Dragi Rashkovski. Shkurt na tha se ndonë se qeveria është kompetente për përcaktimin e karantinave shtetërore, nuk ka asnjë lloj përgjegjësie për ushqimin. Për këtë pjesë na tha se duhet të përgjigjet menaxhmenti i hotelit përkatës. Televizion 21 provoi të kontaktoi me hotelin në numrin që kishin vendosur në Facebook, por askush nuk u përgjigj.